shkruan Sokol Pepushaj. Aroma, shije, deri e sinoptika orientojnë ndryshueshmëritë sipas jurikim. Skandaloze janë efektet që përcjellin gjendje dhimbshme deri në mjerim për hajdutët. Se ai kthjellohet apo tallazohet Facebooku i jurikim, media që rrin gati pas murit me sy në thep të shqetësimit lajmërojnë gjendjen e sinoptikës për hajdutët. Duket hapta se sa herë departamenti i shtetit apo ambasada ngrin pak presionin për arrestimin e atyre të non gratës dhe gjithë hajdutëve të tjerë, këtyre u meket zëri, skuqen deri tek veshët dhe hungërin nga një studio në tjetrën kundër Amerikës e deri në mbrojtje të Sali Berishës, se kjo dihet, iku Saliu, ikin të gjithë. Edhe kur vuan Saliu, vuajnë të gjithë. Këto ditë në këtë gjendje janë në ankth dhe mirë e kanë. Vetë këta e kanë sakatosur ambientin e ekonomisë me vjedhje e grabitje masive nga vermoshi në Konispol. Fakt janë pasuritë që shihen me sy të lirë, ato që shihen, ani pse janë më shumë, ani pse janë bankave apo jashtë Shqipërisë, se perceptimin popullor nuk u ndërrojnë. Hajdut sa hajdut njiheni. Jo ne, por as Pollumpi Pero nuk e vë pikën mbi i për një tip virusi vuajtjes hajdutëve para arrestimit. Karen Dreca, një tip hajdut opinionisti, përpiqet ta pagëzojë art atë ç'po ndodh. Djegja nën vulkanin e presionit të jurikim është virusi që nuk ka që bën maska e Piperos. Maska e Piperos, po, ndikoj pak në tjetërsin vote, kur ndaloj të ardhurit nga jashtë Shqipërisë të votojnë më 25 prill për parlamentin e ri. Kurse këtë lavën art, ku djegë edhe një Edi Rama, po Petro Koç me ngrisje vetullash apo ngritje zëri, ky tip i Plaren Drec e shpjegon me shpërthime vulkane apo ngrirje akullnajash, jo shumë lart, si me thënë në majat e vjedhjes. Pra moti i keq let kap hajdutët e këqinj, hajdutët e vegjël, thonë Rama, Ndreca, Koçi e Peza, do ishte mirë të thereshin si kurbane në sheshin e drejtësisë. Po, ç'thot Amerika? Kuptohet nga gjithkush. Saliu let niset për në parlament. Saliu let ta duar trokasin fort demokratët edhe para kamerave në kuvendin e madh të PD-s, por ai në shtator s'mund të ulet në ndenjsen e ligjbërësit. A Saliu, asnjë tjetër hajdut i këtij soi, si më thën asnjë tip non grata apo Marke Fatmir Mediu, nuk mund të bëjnë ligje. Pastyre janë prerje të tjera. Vjesht burgu, pas çdo hajduti ka një jurikim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.